Në brag të stinës së verës, shërbimi i zjarfikës në Gjirokastër po harton një plan masash për parandalimin e vatrave të zjarreve dhe evitimin e dëmeve të tyre gjatë stinës së nxehtë. Përgjatë verës së vitit të kaluar në zonat e Gjirokastrës dhe Dropullit u regjistruan zjarre problematike në Pyje dhe në Kullota, të cilat shkaktuan dëme të konsiderueshme materiale, ndërsa në disa raste rrezikuan jetën e banorëve. Me qëllim evitimin e situatave të tilla, shërbimi i zjarfikës në Gjirokastër po përforcon masat për parandalimin e zjarreve gjatë stinës së nxehtë, kryesisht në Pyje dhe në Kullota. Në këtë drejtim, po bashkëpunohet me pushtetin vendor dhe strukturat ligjzbatuese për evitimin në kohë të problematikave që shkaktojnë vatrat e zjarreve, si dhe ndëshkimi ligjor të zjarrvënësve të qëllimshëm. Prioritet ndërkohë po i kushtohet dhe pasjes në gatishmëri të infrastrukturës teknike, mjeteve zjarfikës, si dhe trajnimin profesional të efektivëve, për të qenë sa më efikas në operacionet për lokalimin dhe shuarjen e zjarreve të verës. Në vëmendje të shërbimit zjarfikës janë edhe pikat turistike natyrore, si dhe monumentet e kulturës, të cilat gjatë periudhës së verës presin një numër të lartë turistësh, duke e bërë të domosdoshëm monitorimin e vazhdueshëm të këtyre zonave për parandalimin dhe evidentimin në kohë të vatrave të zjarreve.